këto jam të shoku jem më ngushti, Gjelal Hajda. Këto të shoku jem të kohës më të lasht, më të mirë, më të shmuar, Gjelal Hajda. Sot në 10 prill, ditën e shajt, ditër bajomit, unë arrita nga më nga ligja jam e lojës, po të për hirë, dritës tonë, ligjës tonë, edhe ligjët tonë që janë këto, që të shumë, Gjelal Hajda, të kimë qyrë ka, ka dhe din Hajda, me gjithë Mustafa, Bajram Beliu, Abije Shpahiu, Gjevat Kasopi, i gjithë Mula Vozi, Afadita Ukshini, Asfalt Kleçka, la bi dritës tonë, lullës tonë, për jetë të mërë, të e kam dritën, të e kam lullën, tëre, lullëja, me tri orë, shkryre të orë të, aja më shkelqen, drita jonë, la bi për jetë të mërë, Asfalt, la bi për jetë të mërë, për e nina ishë për blejë, sa të ditë Bajrami, Peter Bajrami, unë për hudën, për lusë Allahin, lullë e gjenetit, labi. Kërgjim, Zvanoga, labi. Pajit Roma, labi. Të e kam, Luan Kliçka, labi. Imer Durguti, labi. Labi drita jonë, labi për jeti Imer Durguti. Nisret Sena, labi. Besim Kaboshi, labi. Sabit Shabanduga, labi. Jekan Kaboshi, labi. Dhe ato që nga bërë, të nga katër dhule, katër drita, një Zahir Isma, Arjan Ibrahimi, Eshef Edin, Kastrofi, dhe qënë Isma, Lavdi, Abdullah Bugori, Lavdi, Samir Nurkosa, Lavdi, Zafer Nurkosa, Lavdi, Zim Homza, Lavdi, të lajdin më nga pozit dhe api dhe api dhe rita jo të që të nga lullet dritat kasem edhe Morati dhe api Suleman Ukshini dhe api Mehmet Tora dhe api Isen Cena dhe api Ismet Njëtori dhe api Nazmin Musola, Labi. Shrak, Oskus, Labi. Pekin Beludi, Labi. Gjibar Mustari, Labi. Shafet, Kastrati, Labi. Kutim Ho, Atan Hoja, Labi. Labi, Drita Tona. Tu i kam. A e lullet tjera, tjerë shka njitur. Nazmi Veliu, Lavdi. Agnom Berisha, Lavdi. Arben Osa, Lavdi. Gjabi Jupa, Lavdi. Tu e kam doktorin, doktor, profesor, Sebadin. Dhe bëhendin Tena, labdi për jetë e mëtë, këtë ditë Bajrami, këtë ditë më të shmuar, më të shenjë. Po, unë e sëdu për ula, të të lullet e Rahovecit. Po, të Gjelal Hajda, të bëhendin Tena, doktor profesor që si në do, e, ka shku shpejtë, si në do.
Në zdo përvetori në konë me familjet, cepe cepe të tinës anabrimit. Labdi për jetë e mërë, labdi drita tona, pushoni qëtë, labdi.